Presidenti i SBA-ve Donald Trump tha të njëjtën se mafjosja e madhe që ka në dorën e tij të majt u shkaktua pasi ai u përplas me një mobilje teksa ndodhej në Davos të Zvicrës. E godita në tavolinë, u tha ai gazetarëve gjatë fluturimit me Air Force One drejt Shteteve të Bashkuara. Më herët e njëjtën shtëpia e Bardhë deklaroi se Trump kishte përplasur dorën në tryezën e nënshkrimit gjatë nënshkrimit të Bordit të Paqes në Davos të Zvicrës. Në eventin e Këshillit të Paqes sot në Davos, presidenti Trump goditi dorën në cep të tavolinës së nënshkrimit, duke shkaktuar një mafjosje, tha sekretarja e shtypit e shtëpisë së Bardhë, Caroline Levitt. Një zyrtar i shtëpisë së Bardhë ndau pamje të presidentit në Davos të mërkurën dhe të njëjtën, ku në fillim të ngjarjes së nënshkrimit të marrëveshjes për Bordin e Paqes, videoja nuk tregonte ndonjë mafjosje të dukshme në dorën e Trump. Megjithatë, mafjosja u bë e dukshme rreth 10 minuta më vonë, kur ai u ul në tavolinë dhe nënshkroi disa dokumente. Presidenti amerikan Donald Trump mbajti fjalën e tij në prezantimin e nismës me liderët global për Bordin e Paqes, para se të hidheshin firmat në Davos të Zvicrës. Trump u shpreh se të pranishëm sot në firmosjen e nismës kanë qenë të gjithë liderët që ai ka qejf në mbar botën. Zakonisht, u shpreh ai me humor, ka edhe lider që nuk i pëlqen, por jo sot. Të pranishëm në Davos gjatë prezantimit të nismës ishte edhe presidenti i Kosovës Vjosa Osmani. Kemi një grup të madh të rinj që e udhëheqin, çdo vend dëshiron të jetë pjesë. Dërguam letra disa ditë më parë dhe i tham këtu në Davos vendeve që do të ishim të kënaqur që do të jeni pjesë tani. Tani janë këtu dhe unë i pëlqej të gjithë. Zakonisht janë 2 apo 3 që unë nuk i kam qejf, por këtu të gjithë i pëlqej. Jared dhe Steve kanë punuar fort. Kam qenë i qartë se Hamasi duhet të dorëzojë edhe pengun e fundit të vdekur. Do të jetë një plan i madh për rindërtimin e Gazës. Do të jemi të suksesshëm. Do jetë një gjë e madhe për tu parë dhe do bëjmë lodhje me OKB-n. OKB ka potencial të jashtëzakonshëm, por nuk e përdorin. Në 8 luftëra që i dhash fund, nuk fola me OKB-n. Nuk e bën, u përpoqën, por nuk e bën. Kombinimi i Bordit me OKB-n do të jetë i jashtëzakonshëm për botën. Së bashku jemi në një shans të fundit të urrëtitje të dekadave, derdhjen e gjakut për atë rajon dhe për të gjithë botën. Do të kemi paqe në botë dhe do të jetë një trashëgimi për të gjithë, u shpreh Trump. Më tej ai vijoi: "Ka një arsye pse jeni sot këtu. Jeni nga njerëzit më të fuqishëm në botë. Kur e përdorni talentin tuaj për paqen, e kundërta e paqes nuk ka asnjë shans. E rëndësishme, po prisja të isha këtu."